Drejt në kryesinë e kuvendit vijon aktiviteti parlamentit me shoqërinë civile. Për debatin në mënyrë kuptim plot. Personalisht, do të vazhdoj të jemi pranishëm e të angazhohem për të krijuar më shumë mundësi për dialog e shkëmbim drejt për drejt midis organizatave shoqërisë civile dhe delegacionit të BE-s në Tiranë. Javën e ardhshme, për shembull, do të mbaj takimin me organizatat e shoqërisë civile për të prezantuar e diskutuar gjethet kryesore të raportit të vendit për 2024. Nëse nuk keni marrë njoftesë, ju lutem kontaktoni delegacionin dhe do të jemi lumtur t'ju pres. Pres me padurim, po kështu edhe për shkëmbimin e ditës sot. Faleminderit. Thank you very much.